Sulmin e Ministrisë së Drejtësisë nën kryetari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë Elvis Çefa e ka cilësuar thellësisht politik dhe përpjekje të Nasip Naços për të justifikuar pa aftësinë e tij ndaj eprorëve. Justifikim më të mirë se sulmi që gjithë e pam, sulmi i pa precedent në fakt ndaj Këshillit të Lartë të Drejtësisë dhe të gjithë sistemit të drejtësisë, i cili u quaj të sude nga Ministri i Drejtësisë pas një përjashtim, e vërtetoi më së miri këtë. Ato që janë të paaftë të provojnë sipas ligjit fajsin apo përgjegjësinë e dikujt tjetër, për fat keq kanë aftësinë shumë të mirë që përballë publikut të shpifin pa asnjë lloj skrupuli. Por pavarësisht kësaj, majoranca është rreshtuar në llogoren e luftës që i ka hapur Këshilli i Lartë të Drejtësisë. Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim e kanë cilësuar KLD-n si një sekt që bën gjithçka për të mbrojtur njëri tjetrin nga zullumet korruptive. Një rrjet gjyqtar është korruptuar, që po kthehet në një sekt që bën gjithçka për të mbrojtur e shpëtuar njëri tjetrin nga zullumet korruptive ku ata përfshihen çdo ditë. Nuk mbrohet pavarësia e gjyqësorit nga korrupsioni. Korrupsioni nuk mbron askënd. Korrupsioni është krim dhe duhet ndëshkuar. I paafti nuk të mbron, të lënë balt, është sigurt. Dhe kjo KLD i ka këtë dy cilësi. Ndërkohë që Çefa e shesi të pavendet pa konceptueshme ndërhyrjen e parlamentit në KLD, majoranca është vendosur që ta përdor kartonin për të rilindur drejtësinë. Përfaqësuesit e popullit kanë detyrimin ligjor dhe moral të shprehen dhe distancohen nga përfaqësuesit në Këshillin e Lartë të Drejtësisë, që janë zgjedhur aty nga parlamenti për të përfaqësuar parlamentin, por që çdo ditë më shumë o bëhen përfaqësues denj të korrupsionit dhe të korruptuarve në sistemin e drejtësisë. Do të mbështesim çdo lloj nisme parlamentare, por jo vetëm, për të vënë në vend misionin kushtetues të KLD-s dhe jo vetëm të KLD-s. Ndërkohë, numri 2 i Këshillit të Lartë të Drejtësisë, reformën në drejtësi të lançuar nga ministria, e cilësoi si shkatërrim për institucionet e pavarura.